Ky serial mund ndësohet nga mbajmë emrin e simbolit të cilësisë tona. Jumbo. Lumturia më e madhe është kur shoh fëmijën teksa ha ushqimin, sidomos kur ai thot: "Ishishëm." Kur është i kënaqur, dhe kur ndjehet i emocionuar, ai thot: "Ishishëm." Dhe kur dëshiron të bëhet i ëmbël, ai thot: "Ishishëm." Shini, hot dog tona janë shumë të shishme dhe të preferuarat për voglushin tim. E realizuar me mish të përzjedhur dhe e përgatitur me shumë dashuri. Hot dog tona. Varfëri, të qëni ti varfër, mungis të mirash materiale e prodhimash. Ah, sa do të doja që ky libër të ishte magjik, që nëse zhgaravisja në një gjë, ose të grisja një fjalë, ajo të zhdukej me njëherë. Kështu do të doja të zhdukja edhe varfërin. Nësa unë doja të zhdukja fizikën, se më kalonu shumë këtë javë. O, Emili, po ajde luaj me ne, pse merresh me varfërin sot? Po jam duke u përgatitur pra Johana për temën që na ka ardhur në faqen tonë të Instagramit, Kosherja Bëj Anabel. Përshëndetje Kosherja Bletëve më punëtore në Shqipëri. Unë jam Bleta Kaltra. Por unë kam një pyetje për ju. Si mund ta zhdukim varfërin? Më përgjigjni. Mendoj se kam gjetur zgjidhjen që në botë mos të ketë më asë një të varfër. Ja, le të imaginojmë si kur këto karamele janë lek. Ja, unë pombaj 7. 2, 4, 6, 7. E tanit po japim 2. Ndërsa, Johanës po japim 10. Ua, po, pëse vetëm dhe karamele? Ka që pak? Prit pra e ta, se do t'a jap pus gjithin që mos të jesh më i varfër, ja. Një po t'a jap unë, tre po t'i jep Johana me që është më e pasur. Dhe ja ku gjithë gjithja. Unë kam 6, ti ke 6, Johana ka 7. Yes! Emili, po Johana, pse do t'i japja shumë karamele e tanit? Po sepse është më e pasur. Dhe sa më e pasur, aq më shumë mund të japi. Yes! A mund të hajë një karamele? Etan, mos haro që ato nuk janë karamele, po janë lek. Oh, Emili, sa karamele ha në muaj? Nuk mund të ta them dot sepse më ka humbur shumë numërimi, sepse unë nuk i numëroj një për një. Ata prish për në sa dy më pak? Fara. Ja, ndorëm dy për tjua. Johana, sa karamele ha në muaj? 20. Të prish për në sa ha një më pak? Jo, as pak. Ja ku e kursue me dhe një karamele. Ja, edhe unë po jap dinga të mjatë dhe unë bëm 5 karamele. Pra këto 5 karamele mund të ndajmë të varfërve. Kështu e varfëria do të zhduket. Ja, vetëm këtu në kasherën e kurioseve kursue 5 karamele. Nëse të gjithë njerëzit e botës do të kurseni nga një karamele për të varfërit, nuk do të kishte më kur të varfër. Shumë mirë, Etan. Ja ku po e dhuroj dhe unë një karamele për. Ja, shikoni tani goca? Ja, u bën 6 karamele të kursyera këtu në kosherën e kuriozëve. Bravo Etan, më pëlqen shumë ideja jote. Tani e kam radhën unë. Ti Emili, faleminderit që më pak më përpara më bëre të pasur. Po pse unë t'ja fal karamelit e Etanit pa u lodhur fare? Ua, sa kërnate që e këti më Johana, pëtë nuk me jem një karamele? Prit pra, se ideja ime për të zhdukur varfërin në të gjithë botën është
që une pasura të të krijoj ty një vend pune, ku ti të punosh dhe të fitosh vet karamelet. Po, hëpra, më thua çfarë të bëj. Për shembull, ti e tani bëndo 3 pompa pun të të jap ty një karamele. Unë bëj 10 pompa nëse me jep një karamele. Dua edhe unë. Jeni gati të fillojmë? Po! Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtat, tet, nant, vjet. Sa lumë, teta, nja ku e ke karamelin tënde. Ta një zhana jute, Emilin. Një, dy, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja dhe karamela jote, Emili. Ja, pra, kjo ishte ideja ime për të zhdukur varfëri në bot. Etan, Emili, Joana, mua më pëlqyen shumë ide tuaja se si mund të zhdukim varfëri në bot. Po, a jeni gati tani të dëgjojmë një të rritur së të japim mendimin e ti? Po! Po! Vetë simpatike, përshëndetje. Pyetja se si mund të zhduket varfëria, është një pyetje $1 milion, si thuhet, ose në më saktë. Në njëherë është aq e keq interpretuar dhe aq e keq kuptuar, sa që njerëzit mendojnë se me lënë moshë ose me bamirësi mund të zhduket varfëria. Asnjëherë varfëria nuk zhduket me bamirësi. Për ta thjeshtuar për juve, do e them në 3 pika të thjeshta. Kushti i parë që të zhduket varfëria është edukimi. Dhe çfarë thotë edukohesh, do të thotë që të marrësh kulturën e familjes, 1 dhe 2 të kesh shkollë të mirë, që do të thotë të kesh kushte të mira arsimi. Ti parasysh, kushti i parë për të dalë nga varfëria është edukimi i individit dhe edukimi i shoqërisë. Elementi i dytë për të dalë nga varfëria është i domosdoshëm, sepse secili nga ne mund të jetë më mirë, por çfarë është? Bashkëpunim. Shoqëritë më të mira në botë kanë dalë nga varfëria dhe janë zhvilluar në nivele ekstremisht të mëdha në fakt dhe saj bashkëpunimi. Njerëzit duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Njerëzit duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin, është shumë e rëndësishme. Elementi i tretë është diçka që në shoqërinë shqiptare është vështirë ta gjesh. Edhe në shkollat tuaja shumë pak flitet për këtë. Është diçka që quhet faith ose trust. Ose që në shqip, se ju bletë simpatike jeni të gjithë anglisht folës, në shqip e thonë besimi. Besimi në dy aspekte. E para, besimi te vetvetja. E dyta, besimi te shoqëria, besimi te ata që të rrethojnë ty, te familja, te miqtë, te shokët e të afërmit. Pra si përfundim, e para, për të dalë nga varfëria është një edukim i mirë. E dyta, një bashkëpunim eficient dhe shumë mirë, dhe e treta, besimi. Uroj që të kemi qenë mjaftueshëm i thjeshtë për ju bletë simpatike. Ju i hapët karamele tuaja, ndërkohë që dëgjoni mendimin e ekspertit se si të zhdukim varfërin në botë. Tani, jeni gati që karamele që janë aty t'ja shpëndajmë shokëve të tjerë të Kosherës? Ua, sa vend i bukur këtu plot në bar. Se do duhet të kisha një top me vete, se sa e që shoh bar, dua të lojaj me top. E po nuk ka nevojë për top, se ne do kënaqemi shumë se do shkojmë në fair, me zi po pres. U me zi pres do shikoj kafshët të cilat u shjen dhe mimet të cilat mbillen, sepse këtë e kemi bërë vetëm në loja kompjuterike. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Vali, sot jemi në Blerina Farm. Si quheni? Leonel quhemi. Leonel. Unë jam Alesia. Okej. Unë jam Nina. Unë jam Edan. Sot do mësojmë gjithçka që mbillet në ferm. Çfarë perimesh mbillin këtu? Se kam dëgjuar se çdo stin ka perimet e veta. Po, çdo stin ka perimet e veta dhe ne mbjellim shumë lloj shmëri perimesh që ju i konsumoni dhe si pëlqeni, se ka disa fëmijë që si pëlqejnë. A bëni këtu suflaqe? Jo, suflaqe ne nuk bëjmë sepse ato nuk janë bio. Ne konsumojmë vetëm ushqim bio.
që ju t'jeni sa më të shëndetshëm. Po fillimisht ne do vjelim uli, me që ju sot më gjetët mua duke vjel uli dhe është Tina e ulirit. Jeni gati të vjelim uli bashk? Po! Mund të vini me mua? Edhe ju t'i prikni nga afër, t'i vilni vetë. Që do të thotë të vjelësh? Do të thotë që të mbledhi uli. Atëherë ne do vjelim ca uli sot dhe ju do mësoni diçka më shumë për ulirin. Kush ka një pyetje për të marrë? Po. Çfarë lloj uliri është ky? Ky është uli i vogël, është uli për vaj, që bëhet vaj uliri. Ka një pyetje të çuditshme. Po. Se disa prej këtyre ulive që kemi këtu janë me ngjyra të ndryshme. Dhe pse janë kaq të vogla? Sepse në tërezën time, ku kam ngrënë darkë, unë kam parë vetëm ulin të mëdhenj. Ullit e mëdhej janë për tryez, nuk janë për vaj. Ky është ulli për vaj, prandaj është i vogël. Unë kam dëgjuar që ulliri simbolizon paqe. Po, paqe simbolizon ulliri. Dhe në vizatimin, gjendet e shqepin e pëllumbet. Kam një pyetje. Po, më thuaj. Nesër mund të vim prapë dhe të vjelim ullini? Jo, në qofë se ne do të vjelim sot, nesër ulliri nuk ka më, sepse prodhon njërë në vit. Njërë në vit, po. Jeni gati të vjeli muli? Po. Hajdeni të vjeli muli. Faleminderit për ndihmën. Kaq ulli na duheshin për sot, tani mund të ikim nga sera. Po. Mësojmë si mbillet. Po. Po. Okej. Çadër e madhe. Kjo nuk është çadër, quhet serë. Po këto bimët pse rinë këtu? Mos kanë frikë se i bie dielli në kokë? Po, këto rinë këtu që mos t'i zë as dielli dhe as i ftohti, se bimët duan temperaturën e vetë që të rriten. E po, se këto bimët që kemi këtu, a mund t'i mbjellë në balkonin tim sepse unë nuk kam një borë? Jo të gjithë bimët mbjellen në balkon. Këto nuk mund t'i mbjellësh në balkon. Pra, në balkon tos... mbjellim një rroj domate ose një rroj spec. Jo këto bimët që janë këtu. Kjo është sallat me gishta. Pse është me gishta? Sepse ka formën e gishtave. E shikoni ju si qa forme ka? Po. Ka formën e gishtave, prandaj quhet sallat me gishta. Para se të mbjellim, unë do ju tregoj se qa mbjellim në serë. Kjo është lakër që shërben për sallat. Këtu është e vogël. E shikoni sa e vogël është këtu? Po. E shikoni që këtu është rritur? Po, mua më ka thënë mami pa. Që në presera përdorin pa. Kimikata që të rrisin perimet e bimët kaq shpejt gati brenda natës. Në fermën tonë nuk përdorim asnjë lloj kimikati, vetëm ple organik. Të gjitha perimet që rriten në serën tonë janë bio. Çfarë ndonë nëse ne ushimi me ato që si tha Alesja? Me perimet me kimikate? Po. Nuk jeni të shëndetshëm. Çfarë lloj bime është kjo? Kjo është sallatë e kuqe. Siç është sallata jeshile, kjo është e kuqja. Po kjo këtu çfarë është? Ajo është qep, zemër. Mua nuk duket se kjo është qep, sepse unë qepën në fakt e shikoj si top. Po, po qepa më parë është kështu, rritet, pastaj bëhet top. A mund të hanë? Po, mund të hanë salatën jeshile. Mund të marrim? Merë një, po më parë duhet të lajmë. Së s'ka që vështirë? Nuk është e vështirë. Bravo! Çfarë është kjo me gjethe? Kjo është lakër. Të duke fikë si vesh elefanti. Po, lakëra i ka gjethet e mdaja. Ky është spinaq. Spinaq. Qa përmban spinaqi? Spinaqi përmban hekur. Hekur, bravo. Unë do ju tregoj edhe diçka tjetër që ju e keni parë ose e keni ngrënë, po nuk e keni parë kështu. Kjo? Si ç'është kjo? Po. Më në ferë. Kjo quhet mjedër. Mjedër, unë i njoh mjedrat. Po,
Një njef mjeta. Mund ta marr një? Mund ta marrësh. Mjetra. Ku që është plot. Tani mund t'i hani këto mjedrat dhe bashk do shkojmë të mbjellim sallat. Të mësoni si mbjellet sallata. Do ta mbjellim. Do ta mbjellim këtu. Ja. Po mbasi ta vendosin në tokë, sa kohë do që të rritet kjo? Kjo rritet mbas 3 javësh. Mbasi kemi bërë shërbimet e ujisim. Mbas 3 javësh është gati për t'u vjel. Fillojmë të gjithë tani. T'ju jap nga një, se tani do fillojmë procesin e mbjelljes. Po, unë do ta ndihmoj pak gocën, se është pak e fort toka këtu. Që ta mbjelli sa më mirë. Tani mere bimën edhe fute aty. Bravo, mere vetë tani që ta regulosh vetë. Bravo, shumë mirë, shumë mirë. Përveç lakrës ti do mbjellosh edhe një salat. Okej, okay, jam vrima. Mere salatën, vendose. Bëje pak me duar kështu që të rri sa më mirë bima. Ja, të gjithë me ratë tani. Mund të të bëj një pyetje, çfarë është kjo si rrita me limonge? Është rrënja e lakrës. Rrënja. Se ajo po nuk ka rrënjë, nuk bëhet. A është problem nëse ne mbjellim lakrën dhe sallatën gjitur njëra tjetrës? Të dyja është, janë familja e sallatës, nuk është farë problem. Qënë ka pak e vështirë. Nuk është fare e vështirë. Ja, e bëjmë kështu. Tani mund ta vendosësh bimën, edhe me duar, çdo gjë e bëj me duar, nuk mund të bëjmë asgjë, po s'përdorim duart. Hejo, hejo! Ndërpresim transmetimin për 15 sekonda talent. Po se kur kur për e mbjellim këtë në nadalin dhe e në krimb? Krimi është pjesë e tokës, nuk ka ndonjë një problem të madhë, me ple organik mund të zhdukim krimin. Po më mirë, po i ke shpejt që këto. A, një krimb! Një krimb! Ku është? Të! O, Eta, nuk ka asë krimb aty, mos luaj me mua! Kap edhe unë me duar. A, bravo! A, shtu. Edhe një salat. E bore ashtë të madhe gropën, sa që salata më mbisë të brënda. E mbushim me pak dhe. Po, po, po. Do t'i vadisim. Po, do t'i vadisim që salata të rritet, se pa uj nuk mund të bëhet asgjë. Tanim, do shkojmë nga kafshët që ju me zi po prisni t'i shikoni. Ura! Bravo, mund vini me mua. Këto janë kafsh të buta edhe mos i keni frikë fare. Këto quhen kafsh të buta. Mund të vini pa frikë. Po këto të janë, se këto pas kam formë. Ajde me mua. Pas kam formën e mirit. Këto janë jashtëqitjet e kafshëve që quhen kakardhi. Nuk janë ulli. Atë do më thotë ndo një që marim nga kafshët. Marim qumësht dhe kos. Qumësht dhe kos. Do me zavia. Nga qumëshi. Nga qumëshi marim në produktet e tjera që është gjalpi, është djati, është gjiza, është kosi. Të gjithë të i marim nga kafshët e buta. Mire! A nuk keni frikë jo se ketat mund shkojnë të olinë dëse të salata atje dhe t'i hajnë? Prendaj ne kemi rrethuar, kjo quhet vath, edhe është shtëpia e kafshëve. Jo, kam shumë frikë. Ajde, jo, se pëse këto janë të buta, nuk s'ke frikë fare. Ajde, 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 është edhe pjestari më i ri i fermës. Jo, jo, jo. Që është Mirko. Mirko. Kali. Mirko. Pjestari më i ri i fermës. Jo, jo, së i mas shumë. Mirko është shumë i mirë, është shumë i urtë, i do shumë fëmijë. Mirko.
lopët po pin ujë. Kjo shërben për ujin e lopëve. Po, do i mielim lopët ne, po jo? Jo, ne kemi mbaruar atë procesin e mieljes e lopëve, edhe nuk mund t'i mielim prap tani. Se ato nuk kanë gjatë të japin, e kanë mbaruar qumshin dhe të godasin pastaj. Nesër në mëngjes, do t'i mielim prap. Unë diku këtu pashin një që kishte një pullë si në formë zemre. A unë ta marrën atë në shtëpi, si qeni ose macja? Po që ta marrësh ti atë në shtëpi, duhet ke shtëpi private. Nuk mund ta mbash në apartament. Pasi provuam mbjelljen, shëtitje nga kafshët, u knaqët sot në fermë. Shumë! Do vini prapë. Po! Edhe ne ju mirë presim të vini sa herë të doni në fermë. Çaj bukur sjell për herë kujtesën e shijeve. Dhe ajo që mbetet është më e mira. Prej 28 vitesh, Tona kujdeset për çdo detaj të proceseve të prodhimit, duke ruajtur traditën, duke u zhvilluar çdo ditë drejt së ardhmes. Të parët në përpunimin e mishit të freskët, për zgjedhjen më të mirën për të sjellë në tryezat tuaja produkte me cilësi të lartë, të shijshëm dhe me vlera ushqyese. Edhe sot Krenar mbajmë emrin e simbolit të cilësisë. Tona. E po me ziprisa të shikojnë çfarë surprizash kemi sot për 9 vjetorin e Xhambës në tek? Po Fladja, ku është? Këtu jam. Po ti, ç'bën këtu? Po e kam pasur gjithmonë ëndër që të kaloj gjithë kohën në një dyqan me lodra dhe me shumë dhurata. Madje aq që kishte të rrinte këtu sa që vendosit na ndihmonte edhe me punët e kasa. Bravo Fladja. Unë jam Ledina dhe jam sot këtu t'ju tregoj se për 9 vjetorin e Xhambës, jo vetëm që mund të blini dhurata, por dhe mund t'i fitoni ato. Unë dua të fitoj, se lek nuk kam. Nuk ka problem, me që kjo është hoja e dhuratave, ne kemi vendosur që t'ju japim disa dhurata dhe t'a zhvillojmë në një lojë në formë sfidash në dy skuadra. Yeah! Të zhvillohen tre sfida, se cila sfid vlen 1000 lek të reja. Skuadra që fiton më shumë sfida, fiton më shumë dhurata. Yeah! Dyshe! Sfida e parë. Mendoni sikur nesër mami do t'ju sjellë në jetë një vëlla ose një motër më të vogël. Cilat do ishin gjërat më të domosdoshme për mamin që i duan për bebin? Gati? Po. Nisuni. Po. Një kostum. Edhe një body. Body atë si, për apo e more? Ja, ku është një body? More edhe body. A Dion, do duhet që të marim një karrosë, si thash në gjë kemi marë. Po si një me imë të gjitho këto? Po tani? Gushore, gushore. Ta lumë. Krem, krem, ja. Krem. Një BB Rom. Unë mendoj se do marë një bateni. Me një BB Rom të mazë. Edhe një të mazë. Oh, sa e lek i bukur. Ku mund t'i qej marushat, sepse bebi do shoqëri? Po, sepse mendoj se të lodrat. Upa, edhe
Në mund të marim dhe ato që t'i kombinojmë së bashku. Po, hajde. Po, një atë të këtuogën. Mere një nga ato. Oke. Fituam! Ta shikojmë një atë që keni marë? Arusha. Një fustan. Këta. Për sëri Arusha. Biberon. Edhe këta për vitëri për festa. Edhe biberoni. Këta mbulesën. Shumë gjëra të bukura, shumë arusha, shumë lodra. Sepse ai duhet të lodhet, që mos na lodhi edhe neve. Edhe këtë bandi. Edhe një bandi të vogël. Pa. Shohim grupi tjetër? A, një arush. Një arush. Kemi marrë krem, apo një krem. Shëruar... Bushore që duhet pa tjetër. Bushore, a gjëja e rëndësishme, të grupi tjetër nuk e pash. Biberon. Biberon tjetër. Biberona. Për të kryuar. Një batanie. Qorape. Batanien. Një edhe qorape. Pupa. Të brendshme. Të brendshme. Badi. Me që Martini dhe Joana kanë marrë gjërat më të domosdoshme që i duan një bebe, sfidën e fitojnë ata. Yes! Yes! Brava! Sfida numër 2. Si ky topi këtu, në të gjithë marketin jam fshehur dhe 9 topa të tjerë. Personat që gjenë më shumë topa janë fitues. Sfidën e dytë do e fitojmë ne! Do e shohim! Nisuni! Hajde! Që të shohë për topen. Martin, më duke të e pash një! Martin! Martin! E ka, pa një top! Shumë! E ka, pa një top! Ka pa një top, ka pa një top, një top e pa. U ka pa dhe një top tjetër! Hajde! Jeee! Tremi një! Ura! Gjeta një top! U bën dy topa! Ku ishte? Ishte mua aty. Yes! Hajde gjemë tjetrin! Hajde gjemë dhe tjetrin, hajde! U, o Dion, tani u kujtova. A ti të ka ta pash nga kamerat sa topa që ishte në mshevër, hajde! Ja, edhe një shpejt, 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 andej, andej! Jam e sigur që nuk është këtej. Ja do shofë, nuk i dijat. Dhe e gjerim këtë. Ja një topi kuq. Ku mund? Topi kuq? Topi kuq! Topi kuq! I gjerita! Edhe jemi fitimtar. Wow, i gjeta! I gjeta topin! Një për 4! Jemi fituesat! Okej, këtu... Dion! Hajde shkojmë atje, të topi. Hajde shpej se dhe e kapin ata. Këte. Atje, ndalo, ndalo. Fitore! Që duhet ta shikoje. Jumbo! Duke qenë se Fladja dhe Dioni arritën të mbledhin 5 topa, ata e shpallën fitues. Sfida numër 3. Duke qenë se festat po afrojnë, mendoni sikur po zbukuroni bashkë me shokët e koshërës pemën e vitit të ri. Cila do ishin 5 gjërat më të rëndësishme për ta zbukuruar atë pemë? Kush do ta fitoj këtë sfidë? Ne! Gati? Nisuni. Këto? Me këtë mali... Au, e! Këto? Kjo?
tot. Sëri. Hajde, se mbyr këtë janë në tje. Barua, Martin. Hajde. Hajde, e që. Dhurata, jo vërë në të dhurata. Dhurata, jo ku janë dhurata. Ka e të poti, ma, o, e, lëra. Ne kemi mërë gjitha të gjira. Po, njëri u më shtetë, no. A ti janë në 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 Jo, s'kam baruar! Edhe 2 minuta! 2 minuta? Jo, s'kam ma! Qi? Fituam, se edhe në të pa! Jo, fituam ne! Pritë se në mungon dhe një gjë! Ja, dhe një shërini pari nga Martini dhe unë! Fituam! Fituam! Osa gjërat të bukura pas keni mbledhur. Pa na thoni njëherë çfarë keni marr? Neve kemi marr shirit, kemi marr këtë plakun e dëbarës, kemi marr këtë qirin, kemi marr këtë pemën e vogël, kemi marr dhe këtë qirin. Edhe kemi marr baba gjyshin me slitën, po që vim kartopiceta, kemi marr përsëri qirin, drer, kemi marr për sëri drer, edhe drer prap. Edhe lule dekorative. Neve kemi marr. Ne kemi marr shirita, yllin, globat, kemi marr dy dhurata. Një urim nga papagjyshi që mund përdorte edhe si dekor. Një lule si kjo edhe një drer. Një tjetër si kjo. Drer. Kemi marr edhe këto pemën në vogë dekorative, pishat. Atëherë mendoj se pema e të dy grupeve do zbukurohet shumë bukur, por pema zakonisht me një yll lart ngjan akoma më bukur. Pra fituesit janë Martini dhe Joana. Po! Duke qenë se u fituat dy sfidat e fundit, ju shpalleni fitues dhe fitoni kuponin me vlerë 2000 lekë të reja për të shpenzuar në Jumbo. Dhe nëse i shpenzoni këto 2000 lekë të reja, atëherë ju bëni fitues një shpërblim tjetër nga Jumbo. Prit, unë mendoj që shpërblimin shtesë t'ja japim Dionit dhe Fladias. Si mendon ti? Ide e mirë. Okej. Ju pëlqen ideja? Po! Po! Nina, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe në rubrikën Jo vetëm mjalt. Mirë se ju gjeta. Kjo është hera e parë për ty në rubrikën Jo vetëm mjalt, ë? Po. Je emocionuar? Fare. Para se të nxjerrim pjatat që kemi përgatitur sot për ty, do na thuash pak se çfarë po të hahet në këto momente? Me të drejtën nuk është se e di mirë, por më hahet një gjë pikante. Çfarë do doje ti që të vinte tani? Pica, një suflaqe. Një suflaqe. Kek me portokall. Je gati ta shohim aka kek me portokall? Po. Je gati të provosh disa nga gatimet të huaja dhe ndoshta mos ka ndonjë gjë pikante aty? Po, jam gati. Çfarë she aty? Nuk i njoh fare. Pica ka? Se unë s'po shoh pica. Ja. Çfarë janë ato që she aty? Sushi. Sushi? Ke dëgjuar ti herë të tjera për sushi? Plot. Ke provuar ndonjëherë? Kur s'kam provuar dhe s'kam fare parandjenjë që do më pëlqejnë. Shaf këtë si pilaf, sushi, edhe këtë që së diçash. Kjo është sushi, kjo është si pilaf me perime dhe kjo është një lloj salte. Ajo që shef aty është humusi. Humus. Dhe ka origjinë arabe. Ke dëgjuar ndonjëherë për humusin? Jo. Hera e parë që e dëgjoj. Në përbërjet vet kryesisht ka qiqra. Ja qiqra ti? Për sushit ke dëgjuar ndonjëherë? Kam dëgjuar, po si kam parë asnjëherë. Po për humusin? Jo. Po për kërrin? I po. Çfarë aromë kanë? Afro pak. Edhe nga pamja, edhe nga era, edhe nga çdo gjë tjetër duket gjama e shpifur. Nuk ke frikë ta provosh me shkopa, a? Jo. Ta provoj me pirua më mirë? Nuk kone. Nuk e kuptoj si mund t'i kapt në këtë gjënë. Si kaptot. Më mirë, mbaje.
Bravo. Suqi e shumë drejme e keqe. Se? Pasë duket si kur është mizë sushi, nuk është ushim. E diti që në fillimet e veta sushi është konsideruar si një ushim i shpejt dhe haj pikrish me duar? Pa. Nuk e kuptoj me që kam brënda kë sushi. Nuk më pëlqen fare. Nuk të pëlqen? Po, s'më pëlqen, më vjen për të vjell. Ke dëgjuar ndonjëherë për sushit? Pak. Çfarë ke dëgjuar për sushit? Që është kinez. Kinez apo japonez? Kinez edhe japonez. Ka kërpudha dhe avokado dalloj. Kafshoje? Pet. Po si mund t'ja shpjegojmë japonezve këtë reagimin tënd? Si të duash, mund t'ja shpjegosh. Unë s'kam për t'je ngrënë më. Më një. Qëfar shi e ka? Shi e rizi, si me limon, si e hidhur pak. Nuk të pëlqeu? Fare. Qëfar shi e ndjeve? Si u thull. Oh, no. Është shumë i shpifur. Pse mua më duket i shishëm? Dhe unë aty përsho karot, avokado, oriz. Tani që provove sushit, të vjen më dëshira për të shkuar një Japoni për shembull? Po prap, unë këtë në jetën time dhe e provoj më kur sot është hera e fundit që e provoj. Për nga ndjesia, sushi cilin gatim shqiptar të sjell ndërmend? Po më sjell ndërmend japraku. Është më i mirë sushi apo japraku? Japraku. Oriz, kërpudha, domate, karota dhe pak salsë. Aty ke oriz dhe curry. Curry. E ka origjinë indiane. Dhe mua që indiane dhe ushqimi indianëve i urrej. Do ta provosh pak dhe curryn qartë? Se ke provuar vetëm orizin. Nuk më pëlqen. Çfarë shije ka? Më djeg pak. Aromë se kjo gjëja këtë lartë ka aromë gjelle, po ndaj mbyll hunde dhe dehaj. Ke dëgjuar ndonjëherë për curryn? Jo. Tani që e shef, të bën që ta provosh? Po. Jepi. Shumë i mirë. Çka si gatim shqiptar. Me cilin gatim shqiptar të ngjan? Pilaf me salcë dhe me mish. S'mund ta provoj. Forca. Me gjithë guximin tim s'mund. Çfarë është ajo pjatë e tretë aty që ke përpara? Se dim duket fillon me më kja. Me më? Pa më duket. Ajo nga krau i djathtë që të pëlqeu aq shumë ty, është humus. Ke dëgjuar ndonjëherë për humusin? Kur. Humusi ka origjinë arabe. Kam për shtypjen se do më pëlqej. Me origjinë arabe. Se keq? Të pëlqeu? Po. Më në fund. Mund ma përshkruash pak se çfarë shije ndjen aty? Shije një fruti të thatë. Lajthi? Humusi është një pjatë që në përbërjen kryesore të tij ka qiqra. Qiqra? Aty përveç qiqrave ka susam, limon, edhe hudhër, edhe vaj ulliri. E mirë, shumë i mirë. Kjo nuk qenë ka një gjithës. Aji që përpravon është humus. Oh. Ose, si pas të jemi që fillon me më, mund ta quajmë dhe mumus. E provova, e ureva dhe e vola me shpirt për këtë. Nëse pjatën që sapo provove do ta krahasoje me një gatim shqiptar, cili do të ishte ai?
qella me patlejan. Me cilin gatim shqiptar do ta krahasoje sushin? Me turlin. Po rizin aty me curry? Me supën me panxhar. Të ndjek shumë. Po djersi. Ti sigur the që tani po të haje diçka pikante, nuk të pëlqeu? Wasabi që sapo e provove? Jo shumë. Të ndoqi shumë? S'ndoqi ndoqi shpirt o zot. On ze po më jepnin një biliard qen, nuk do i haj asnjëherë nga këto, e kisha gabim. Arigato.